Unë shkova në shtëpi, përcjelli ky spioni i udhës, edhe para 12-ve u quva dashta me dalë me marrë rrugën e Ratisë. A është gjallë? Jo, ka vdek. Sa kam qepur jashtë ka vdek. Ka vdek para se më kthye. Edhe A keni pasur një uri me i Bushkull Koqin? jo kur njëftësi s'kemi pas, po për karshie kemi pa njëri tjetrin. E ta çka ndodhi? Unë shkova në shtëpi, përcjelli ky spioni i udhës, edhe para 12-ve u quva dashta me dalë me marrë rrugën e Ratisë. Pra ju ishit në vazhdimisht në përcjellje dhe e dishit që u përcjell, ky spioni i udhës. Ai përcjelli deri në shtëpi, hina në shtëpi, në bash deri mas hina në shtëpi, u përshëndetëm, ai shkoi edhe unë u rahatova në shtëpitem, apo që kisha informatën. Atë çka ndodhi? Ka ora 12 shkova te motra em. Motra em ishte afër Bashkëut të kishte banesën, me burrin e vet Fadilin, motra em Ikballe, në Osella, Fadil Mehmeti dhe Ondri, edhe ju kaldova këto puna. Ata e rregullum që nëse vinë nesër në ora 5, si është ashtu, bojnë telefon për shtëpisë. Bojnë telefon për shtëpisë, Aga Osmut, baba, ishe, Osmut. Fjala është smut, dihet që kanë ardhur me bullos. Merë Fadil Mehmeti, në ora 5, ata lajmëruan, njoftuan krejt. Kalum Prishtinën, kalum rrugën deri po Djevë, kalum po Djevën, shkum në fshatin Dumicë. Aty nejta 3-4 ditë. Mas 3-4 dite, erdhi shok i vllaut, mor me kerr, Fuati. Tha, bata Sabri, tha, unë jam ardhë me të marrë, me të ku thushti. Unë jam i gatshëm me vdek me ty. Motra unë aty, unë me të shokun, kerr, besa do të nullë ka kënuë. Shkum prej po Djevës, jam në rrugës shkurta, atje në peje, shkum në Gjakovë. Gjakovë kisha shokun e organizatës, Mark Mërturi. Mark Mërturi? Mark Mërturi. Ai ka qenë adatar shumë i mirë, shok shumë i mirë. Atëherë, thash Mark, thash unë punë që të kam. Ose du të me dek, ose me kalu kufin me dalë Shqipni. Si ishte mbiemri i këtij personit, kujtohet që të hypin në veturë dhe thatë çoj ku dush? Po, bre. Fuat. Me ditë e foto, me të botë rënë. Fuat, shok i ngusht, i vëllau të mbedin e Osellës, me të Prishtinës. Fuati na qaj që ashtu. Edhe mret në Gjakovë të Mërturi? Te Mark Mërturi, mritëm ka ora 3 mëngjesit, edhe Marku na priti. Mark Mërturi, me të s'ka pas, me të vëdhezë. Ai pushoj pak, u përshëndetëm, u këtu i shkoj. Marku, tha kështu, tha që dyne, tha, po janë shumë, tha, milicia e kufinit. Se për shpijës tine, u duke me shku, për Gjakovës, kufia tja. Tha veç, edhe gruja Markut, sa gjalla shta ende, me shkuve, ajo ishe Mali Zi. Ata katolik të Mali Zi, na kena me shku atje. Është rruga e gjatë, e rrezikshme, po këtu ka shumë rrezik që na ndonë. Shkum atje, u thunë një ditën, rami Marku, me vëllaun e gruas Tereza që gjallë dhe përshëndet për zemërsisht, se ka risku jetën disa herë për mund. Kjo është e Gjakovës. Atëherë, dulim me kalu kufinin. Ka ora 8-9 në mramjes. Ishte kohë, ishte mujë dhëtor. E kalum, me vështërsi shumë dha.